Shikues të nderuar, sonte kam nderin ta kem një mysafir të veçantë. Bëhet fjalë për Khalid El Ibshin, një ndër rukëxhit më të njohur në botë. Mirë se erdhe, sheh i nderuar. أهلا وسهلا شيخ في برنامجنا بودكاست مرفري. حياكم الله بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا. Po është edhe hoxhën e nderuar Beker Alimi, i cili sot do të jetë përkthyes, po alhamdulillah qëllimisht e zgjedha hoxhën Beker sepse din mirë edhe me për shtat, për shembull, nuk ka puna veç të ndjenjë më u përkthy. Wallah sunullah po të them ishtu drejt, do thotë është fat i madh për ty si do thotë drejtori i këtij programi, po edhe për ndëgjuesit e podcastit tanë Merfrym, po edhe për krejt do thotë kanalin Audio Nur, po edhe për gjithë besimtarët musliman shqiptar që kemi rastin të kemi me ne mysafir këtë hoxh të madh, i cili do thotë ka një përvojë të jashtëzakonshme në mejdanin e rukjes fetare, që quhet domethënë shërim spiritual, gjëra që ateistat mund ta kundërshtojnë, mund ta mos e besojnë. Mirë po, realitetet jetësore të përditshme e dëshmojnë vazhdimisht të thotë edhe praninë e kësaj bote, po edhe nevojën për kësaj lloj trajtimi do thonë të kurrave fetare, që quhet rukje, ose do thotë këndime fetare për shërimin e smundjeve shpirtërore. Dhe një njerëz si ky me këtë bagazh të madh të diturive fetare edhe të përvojës praktike, e cila është mbi 4 dekada, është një domethënë moment fitore e madhe faktikisht për gjithë dëgjuesit e këtij emisioni. Allah shpërblet hoxh. تقدمت بكلمة قصيرة حول أهمية وجودك في هذا البرنامج، وأنكم يعني تجربتكم طويلة عريقة في هذا الميدان ويكون من سرور المستمعين وجودك في هذا البرنامج.